Blloku i pallateve në rrugën Isuf Sokoli ka qenë ndalesa e radhës e kandidatëve të Partisë Socialiste në takime me banorët e Shkodrës. Në një shesh të tejmbushur dhe një entuziazëm fitoreje, kandidatët u mirëpritën nga banorët në një nga zonat e transformuara të qytetit. Drejtuesi politik Benet Beci në fjalën e tij kërkoi mbështetjen për një votë masive për Partinë Socialiste për vijimin e transformimit të Shkodrës me investime konkrete. Si di me punu, si përpiqemi për Shkodrën, si bashkëpunojmë me qeverinë, si bashkëpunojmë me donatorët, si bashkëpunojmë me komunitetin, sa shumë dhe sa shumë fort ne jemi për ditë në krye të punëve. Ky është modeli që kemi sjellë për të treguar Shkodrës që kjo është dhe oferta që kemi dhe kjo është koncepti ynë për ta vazhduar qytetin në këtë drejtim. Dhe për këtë vim me një ekip deputetësh të cilët i kam sot këtu dhe dua duartrokitje për të gjithë. Është ndoshta ekipi më i mirë. Ky është ekipi i Parlamentit Shqiptar, këto janë deputetët tanë që do vazhdojnë transformimin e Shkodrës dhe për 4 vitet e ardhshëm, siç e kemi nisur këto 2 vite. Por ne na duhet një fitore e Shkodrës në emër të dakordësisë që kemi për transformimin e madh që kemi bërë këto 2 vjet dhe për atë që kërkojmë 4 vjetët e ardhshëm. Kandidatët njëri pas tjetrit ftuan shkodranët të votojnë numrin 5 Partinë Socialiste si e vetmja forcë politike e cila tregoi se në 2 vite po transformon Shkodrën. Është e rëndësishme për ne për me majt këtë hov, me çu ma përtej edhe me i kallxue ton veriut, ton Shqipnisë, po unë besoj edhe përtej kufive të Shqipnisë, se çfarë potencialit ka Shkodra dhe si ku mundna me qenë ne si qytetar këtij vendit, këtij qytetit dhe këtij rajonit, me bashkëpunimin ton për mas forti me binomin e fort, bashki edhe qeveri. Gëzohem pa mas dhe ju falenderoj pa mas se cilin prej jush mu më kanë pa tu rrit në këtë lagje edhe unë po i shoh sot këtu. Shumë, shumë faleminderit. Unë kam një kërkesë krejt thjesht për secilin prej jush. Me vazhdu, me na mbështet, si më keni mbështet mu personalisht, por edhe ashtu si do të mbështetni secilin prej kandidatëve që janë këtu, duke votu numrin 5 në mënyrë se punët mos nalen, zhvillimit vazhdojnë, progresit vazhdojnë. Shkodra më shumë se kurrë sot është e bindur se kush e don Shkodrën, kush punon për Shkodrën dhe kush nuk lodhet për Shkodrën. Këto jemi ne, ky ekip, Partia Socialiste. Ne numrimin mbrapsht e kemi fillu dhe sot janë ditët më të rëndësishme që ne dalim të kërkojmë votën shtëpi më shtëpi, biznes më biznes, me gjithë secilin prej nesh këtu, që me datën 11 maj mos ta ndalim atë vizionin për Shkodrën 2030, por ta çojmë përpara sa më tepër që të jetë e mujtur, që Shkodra të shndrisi kurrë ndonjëherë. Kudo që shihni sot në Shkodër, ka një investim që është ba vitet e fundit. Ky ritëm s'duhet mu nal. Që mos mu nal, tanë bashkë ta çojmë Shkodrën ma shpejt aty ku meriton me ken. Mundena me ja dal shumë shpejt, shumë shpejt, shumë shpejt me ken në top 3-shën e Shqipnisë. Që të gjithë këtë punë të mirë që është ba për qytetin, ne ta vazhdojmë gjithë bashkë, sepse ekipi jonë është këtu për shkak të dashurisë që ka për Shkodrën, edhe për shkak të dëshirës që ka me punu me shumë vullnet edhe me shumë integritet që ta bëjmë Shkodrën kryeqendrën e Shqipnisë patjetër. Kjo është një lagje shembull që me njek në çdo lagje të Shkodrës, prandaj mos ta ndalim këtë mbështetje edhe këtë vazhdimësi për gjithë Shkodrën. Pse jo mos me kanë Shkodra ku duhet me kanë. Ajo çka ne kërkojmë prej qytetarëve të Shkodrës çdo ditë është besimi juaj që ne ta çojmë Shkodrën edhe Shqipërinë drejt asaj ëndrrës madhe që është Bashkimi Evropian. Mesazhi i socialistëve në këtë fushatë është larg retorikës politike, i fokusuar tek qyteti, por edhe projektet e mëdha të transformimit jo vetëm të Shkodrës, por të të gjithë qarkut.